Mirëmëngjes përsëri, jemi rikthyer në studio dhe tani nga Turqia do shkojmë në Toronto në Kanada. Sepse aty na pret sipërmarrësi më I ri I vitit 2023. Dhe shpikërisht Luka Lama. Mirëmëngjes dhe mirë se erdhe Luka. Dhe ndjesh të kemi lënë pa gjumë. Mirëmëngjesi, është kënaqësi që jam në emision. Luka ka mjekër sepse ne këtu në studio patëm një diskutim nëse ti ngjaje piroçakos. Piroçakos. Po, pam një foto, jo, kështu si ngja fare piroçakos. Kush e di sa u mërzit piro tani që si ngja. Luka, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën. Luka është themelues I një programacioni që ka bërë të mundur... Programacioni është të bësh... Aplikacioni. Programacioni është të programosh televizion. Aplikacion. Tamam, mund të thonim themelues I një start-upi që ka kryuar një aplikacion. Po nga që s'kemi kohë dhe ti e pa gjumë... Ti e mjek. Bim shkur. Ti e mjek. Dhe bëm të mundur një komunikimet të letë midis mjekve dhe pacientëve. Okay. Që pacientët mos të presin në rast gjata shumë, Luka ka kryuar këtë start-up dhe është një komunikim më I lehtë dhe ka bërë të mundur dhe që mjekët ta kenë më të programuar ditën. Pra mos të pyetja e parë për Lukën me që ka lidhje dhe me aplikacionin, takon mua, a është ftohtë në Toronto? Ne vdiqem Tiranë. Shumë ftohtë keni, shumë ftohtë. Sa minus Luka? Këtu sot ka qenë minus 2. Minus 2. Isha, po do të mëroj kur isha në Ottawa, që është kapital, është kryeqyteti I Kanadas. Ishte minus 25. Minus 25. Dhe për ta lidhur me London, për cilën thirëm, a përdor antifreeze për aplikacionin, për kjo aplikacion, nga sa dhe sa punon. A më çikim? Është me ngrohje qendrore, besoj. Po, pra, është me ngrohje qendrore. Luka, po ti duke që je me pak grip, le ndonjë takim në përmjet aplikacionit tënd? Mos ke marrë një virus tjere, se aplikacion... Në më dhe në mos marrë I aplikacionit, po ti s'ka problem. Po kjo ishte paradoksi, që unë kam aplikacion që ndimoj pacientët kanadez për patur një jetes më të sudeshme, dhe usmura vetë pas taj. Kështu që... Por, në më dhe... Kemi punuar shumë me gjë e fundit, update-i fundit që kemi bërë me aplikacionin, me doqere, kompanin. Ka qenë dhe adicioni I inteligjensës artificiale, edhe kjo ka qenë një nga gjërat më të mëdha që në fakt na ka ndihmuar që të punoj me shumë klinika dhe shumë spitale dhe shumë pacientë kanadez. Prandaj, kjo ka qenë një nga gjërat më interesante, besoj që kemi krijuar tani për momentin, sepse kemi krijuar, është të krijosh një gjuhë të re, por kjo është më shumë një gjuhë teknike, më një gjuhë në pjesën e kompjuterave. Prandaj, u ka më shumë një background, një experience më shumë në shkencë, pure science, në biokimi, dhe ka pasur shumë kontakte dhe shumë experience edhe në kërkim shkencor, sa të pak që ka bërë si student bachelor, por që kjo më ka ndihmuar që të kem një eksperiencë edhe më shumë praktike në punën me doktorë, në punën me kërkimet shkencore, por besoj se do flasim më shumë gjatë minutave të vazhdim. Atëherë, Luka, le ta fillojmë nga fillimi, nga njëri nga fillimet. Po. E bëmë, fillim, sa ftohtë është atë. Po, kjo është fillim fare, kjo është gjë e parë. Atëherë, ti në lidhje me aplikacionin, ke të drejtat plota, e ke krijuar në emër dhe e ke shitur një kompanie, si funksionon, dhe më thënë, pjesa e qëfar të përket tani nga aplikacioni? E bëjmë të pytje praktike dhe për do të logaritur sa para këtë? Jo, unë do dalë diku tjetër pas kësaj. Dhe më thënë, do qere është kompanija që e ka, që ti punon për të, a është e jote, apo si, nuk e di, jam pak informuar. Pra, gjithmonë ideja është të logarisim sa para këtë fitu. Pyte e shqiptarët. Si ma tha, dje, po e që ma tha. Ta tha. Ne do të mbajmë sekret deri sa të duam. Po, jepi. Po, unë kam kryuar vetë si kompani, nga fillimi, nga zera, dhe më thënë ka qënë ide, që e kam shkruetur në letër, dhe pastaj u bë realitet pak nga pak, ftova partnerin tim biznes, që është më shumë në teknologji, unë e më shumë pjesën e biznesi, pjesën e shkencës, dhe bashkë, dhe më thënë, kemi ndërtuar nga fillimi, edhe, si gjithmonë, kër e fillon nga fillimi, është
50-50 me përfjallë, gjithë përqindja e kompanisë. Prandaj edhe unë kam 50% kompanisë, tani për momentin pak, sepse ne kemi marrë dhe investime nga investitor, por kjo ka qenë të paktën fillimi i doçeres. Kur ka qenë vetëm ti aksioneri kryesor i kompanisë apo? Po, tani për momentin po, me pak përqindje më shumë se partneri im, dhe kam të drejtat plota për të marrë vendime. Ndryshon pa tjetër, sa më i madh bësh, ka që për shumë. Luka, atëre, më falë këri, Luka, juve, atëre, ky aplikacion ka të bëj me sistemin e menaxhimit informacionit shëndetësia, po jo, pra kjo është lënda. Tani, ajo që unë dua të kuptoj është që ju këtë keni një marveshje me pjesën shëndetësis shtetërore, apo private, apo të dyja, pra keni marrë një miratim, sepse në fund ditës, ju përdorë një përmjet këtë aplikacioni, kalojnë të dhëna që mund të jenë dhe sekret dhe sensitive, dhe për cilët duhet leje posaçme, aprovim të strukturave shtetërore, dhe më thënë, si e keni zgjedhur këtë pjesë, pra si funksionon realisht në pikpamjen teknike? Jo, kjo është shumë pyetje e mirë. Shumë nga startupet ose nga inovacionet që ndodhin në shëndetësi dhe në mjekësi gjithmonë vdesin për shkak se nuk kanë këtë mbrojtjen ndaj dhënave të pacientëve dhe dhënave të doktorëve. Por ne kemi kaluar këtë fazë në fillim, sidomos ne ndërtuam në një mënyrë shumë të mirë platformën që nga fillimi, bazën e platformës, jemi HIPAA compliant, është në Amerikën e Veriut është kjo është më e larta që mund të jesh pjesa e privatësisë. Si aplikacion, prandaj ne kemi menduar shumë mirë, kemi bërë planin shumë të mirë para se të fillonim ndërtimin e aplikacionit dhe nuk kemi asnjë problem me cyber security, me pjesën e security të dhënave të pacientëve. Nuk kemi pasur asnjë problem dhe nuk do kemi asnjë problem, sepse kemi paradaluar në një farë mënyrë para se të fillonim punonin. Çfarë ndryshimi ka doçere nga telemedicine? Kjo është pyetje e mirë. Ne telemedicine është industria, right? Është industria që kur flet në video call me doktorët dhe me pacientin. Tani ne jemi më shumë se aq. Ne kemi krijuar një dashboard, pra një ekran që mund ta quajmë në kompjuterin e doktorëve, që jo vetëm mund të flasin me pacientët, por kontrollojnë dhe të gjitha operacionet që ndodhin gjatë ditës. Në kuptimin operacionet e biznesit, pra sa pacienta vinë, si mund të bëjmë më të shpejt, si mund të bëjmë më eficient, dhe sa para kemi për sot, si mund të arrisim revenue në para që kemi bërë dhe salaryn. Pra daj, ne jemi më shumë se thjesht telemedicine ose video call me pacientin. Pastaj edhe me inteligencë artificiale që po përmëndja, ne marim në konsiderat 4 parametra që janë databazat e dhënave për çdo pacient, kërkimi shkencor që është bërë në Harvard, në MIT, në Cambridge, në shkollat më të mira të botës, marrim intake forms që është pak më shumë pyetësori para se të futesh në vizitë me doktorin, dhe marrim dhe testet e laboratorit. Bëjmë një data diffusion që e quajmë. Pra, në një farë mënyrë, doktori nuk ka vetëm pacientin përballë, por ka dhe historikun dhe kartelin e tij, apo jo? Jo vetëm atë, por ne i japim edhe një diagnoz potenciale, prescription potencial, pra me pa fjalë doktori nuk ka nevojë të bëjë asnjë gjë. Para se të vi në pacientin në klinik, ka të gjithë summary, ka të gjithë. Domethënë, i ka të gjithë informacionet që i duhet dhe në atë moment pastaj mund të filloj procesin analitik, domethënë të klientit. Por a kemi një numër të saktë në sa spitalet përdoret doçere? Tani për tani jemi në 3 spitale në Kanadë Kanadas dhe jemi në 200 klinika në gjithë Amerikën e Veriut. Po bëjmë. Falë, nuk e gjohë. Pa, bëjmë tani, sa para ka gjeneruar që kur është të kryuar, sepse aplikacioni po bënë një vjeç. Po, i kam bushë një vjeç. Fabi, unë të thash edhe në mesaje, nuk duaj që ta përmëndë të shifrën eksakte, po është diçka më shumë se $500,000 revenue. Okej. Ta korrigjojmë qik titrin, sepse është, ose ta mbajmë për vitin tjetër, kur të bënë 2 vjetë. Me gjithë se mund të ketë, kemi shkruar 1 milion. Një pytje shkencore, me që kishe marru edhe biokimin, edhe këshu që e njef shkencën,
ti ndoshta nuk e di kë ke përballë, prandaj i pa përgatitur që ne do të bëjmë pyetje shkencore, por pyetja shkencore është pse je i pa martuar deri tani? Se të jam shumë i vogël, apo më brosh. Sa i vogël je, ko tash që të bëjmë transitë? 23 kolegu e kishte shokun, djalin... Kishte lindur. Kjo është pak për e sigur dhe. Kjo që e presi suksese, ako ma dhe më të më dhe? 23 vjeqë, që diqë. 23 vjeqë, jo, kjo që ka bërë është vërtet. Atere, kjo aplikacioni juaj... 23 vjeqë, kjo së na e hapë telefonin e farë. 23 më 33 është... E, kufto, e kufto. Qajnë ta, ata 28, e kufto. Luka, aplikacioni juaj, do më dhe që të funksionoj, duhet që të tjetë edhe në kompjuterin e mjekut dhe të pacientit praktikisht, apo jo? Po, për doktorin është me pages, kurse pacienti merr falas, për shkak se mjekësia nuk ka dashur falas. Sa paguan doktorin? Pra, juve mjekve u instaloni praktikisht juve, apo ata mund të vetë instalojnë në një tutorial, dhe më thënë, është gjë që... Mjekët janë shumë, i duan gjërat shumë gati, kështu që kryesisht ja instalojmë ne, por që logikisht është dhe mundësia që ta instalojnë vetë. Por që kresisht e ndimoj unë jam a i që i shkoj për gjithdo mjekë dhe e instaloj. Atere, me thënë drejten, idea nuk është se më entuziasmon, sepse është një gjithë shumë obvious që mund të lindi. Një ide për një të dhëna, pra në këtë kohë, kjo nuk është një ide me gjithë respektin. Të qash në treg, pjesa biznes, mënyra se si ti do të mposhtë konkurencës, një ide të tillë, për shembull, mund ta kenë 1000 indian sot që flasim, ose kam pas një ditë para Lukës. Puna është që aplikacioni i Lukës ka avantazhet dhe mënyra se si ai arrit ta fusë në treg. Është praktik, mund të përdoret, domosdoshmë sepse mund të kesh ide nga më ndryshme. Keni konkurrencë me siguri dikush tjetër ka bërë një aplikacion të ngjashëm, se nuk besoj se Patjetër. Aplikacionet ka të gjashme. Si që të edhe tjetë e shumë mirë, është distribucioni, se sa shpejt dhe sa gjithë në treg. Gjë që kemi në të veçantë është tjeshtë gjua e inteligjencës artificiale. Kjo kemi që kemi ndërtuar vetë me përkërë. Dhe këto nuk e ka bërë do të njëri, sepse nuk e bëjnë do të për shkak të duhet shumë dhëna për të bërë. Do më thënë, praktikisht, nëse në përmjet aplikacionit tuaj, ju shfrytëzoni edhe, le të themi, inteligjenca artificiale, pra nëse unë dua të futem në chat GPT dhe të kërkoj diçka, nga aplikacioni juaj kjo ndodhë automatikisht, pikërisht, e kemi dërtuar, si shka chat GPT OpenAI ka kryuar gjure vetë të programimit, gjure vetë inteligjenca artificiale, ne kemi dërtuar tonën, që ose do të futesh më teknikisht, që e deep learning, pra që mëson, AI mëson vetë edhe jebë dhe konkluzione. Kjo është pak shumë ideja. Dhe këte kemi arritur me shumë punë, me shumë punë teknike. Absolutisht, ka volumë, shumë voluminoze kjo që sa përthe. Mua më përqenë shumë, kjo gjitha kjo. Dhe më përqenë që e bën Lukajnë që unë shqiptarën, Toronto, minus 25 gradë, bjalliri, beqare, këshu me radhë. Ndërkohë që gjatë kohë si Luka fliste, kuptova dhe një gjithje se du t'a lidhëm në pjesën e pasarse të emisionit, që fjalla do qere është në fjallë në Shqip, do qere, sepse është doqja e re. Doktor? Doqja, kërgojmë me doqja e re. Doqja e re. Vjen nga latinishtja që do të thotë mësim. Mësim. Me vërtesht, të taj feqë në fillim, po në mbajte... Ose nuk e dijet i këtë? Jo. Docent, a e dit docent? Docent. Kjo është e njëta gjë. Jo, vjen nga fjalla doqe në Shqip, do më, me gjithë këto do ta diskutojmë pas pak, sepse do kemi kua gëmë. Po, kam dhe një pytje të fundit në fotën prezentuese, kishe dalë të kompania Microsoft. Që gjanë të Piro Qakos. Qëfar bashkëpunimi keni tani së fundmi? Me Microsoft. Ne me Microsoft kemi fituar çmimin e parë si startupi më i mirë i North Amerikës, në Amerikën e Veriut. Unë bëj shumë workshop, ose pa organizuam një konferencë me Microsoft. Kemi kryer një partnership shumë gjatë, përdorim shumë nga resurset që Microsoft ka, dhe jemi një nga kompanitë që është inkubuar në Microsoft. Pra ata që farbojnë është që të inkubojnë, të ndimojnë sa do të munde dhe një farë mënyrë në të ardhmen dhe të buy out, qofse e shofit, nevojshme. Pra daj kemi një misi shumë mirë dhe një partnership shumë mirë me Microsoft që jemi vërte krenarë, sepse është gogja e vështirë të hysh
në datë sisteme. Dhe Microsoft është një nga kompanitë, jam shumë i sigur që e dini që ka investuar heavily në chat, në OpenAI, ata kanë një interes shumë të madhë për inteligencën artificiale në përgjithësi dhe sidomos në mjekësi. Ne jurojmë sukses edhe kur ta shisni me minimalisht me një 8 figures, po mendoj unë ta shisni. Në Shqipëria, ka shanse të vi? Po, ku të vimi? Kjo është pyetje e mirë. Kjo varet nga kongresi i arshëm i partisë. Kanadaja më tha që kishte një sistem shëndetësor peco-peco, i thonë italisht. Dhe e fundit pare në bërë një sondajsh me personat, ne interesohemi qëfar smartphone është përdorin, pra Android or OS. Samsung jo njëherë, duen iPhone batit. Për qëfar jeti, do më thënë, një Android apo OS? Ure jam i cikë më shumë me pjesën e për qitër mëndë, kështu që jam me iOS-in. Djaliri, pa përvoj, pa eksperiencë, beqartë, më në nuk a. Faleminderit, Luka, faleminderit. Luka, suksese. Luka, shumë suksese. Osa mirë me qenë shqiptar, apo mora fjalë, që a këngë e dojë që të këndojmë të një. Kemi një këngë një të. Shumë suksese, Luka. Faleminderit, shumë faleminderit. Mirë pashtë, të gjumë thonë, bëltanise. Pas pak në studio do vija Gronë Dalipaj, fjallën docent atërë do të apyësim, apë? Po, pa tjetër nga vjen. Dhe vjen nga Shqipja. E mora, si kushtë dok, doktor? Edhe rënja është pa jo. Po, është dok. Doc. Nga latinishtja. Që vjen nga Shqipja, doqi, doqajve, ke prejë si që... Sa të fillojme, më zërkoj prejë. Doti nga Gronë pas pak.